Me të ndërruar të leshikues dhe mirë se erdo në watching. Do të flasim sot për një levizje të rem, është në gjizur rishtezi, djenë protagonistët e saj, por mbetet endet të konturohet. Protagonistët janë Spartak Njela dhe Kreshnik Spaju të cilin e kemi fëtuar sot, kuretari Alansës Kushezimi Mbrëma dhe mirë se erdët në watching. Një Mbrëma. Për balti, në rolin analistit, kemi Afrim Krasnichin. Për ta kuftuar, më mirë, zoti Krasnichin, se qëfar është kjo lëvizjere, që ofrohet si jo politike, por në fakt nga dy njerës politik. Më Mbrë. më bërëma. Po e njës nga ju, një, zotis pa ju, pse kjo lëvizje dështuat me politikën, apo po gjeni një kënd ndryshe për të përqenë su politikës? Po kjo lëvizje politika është. Uh, po pse thoni jo politike, nuk e kuptoj. Se kam të gjuar, unë gjithmonë kam Zotin të një politike. Zotin Gjela kemi të gjuar. Uh, Përshka këdhe të specifikave të disa aspekteve që janë konturuar në bisedime, Në rrath parë, së bashkë me njëllën, në lidh një background i cili është tërësisht në fushën e drejtsis. Me njëllën kam më shumë se 20 vite në cilën njëhem. Kemi punuar përgjithsisht në të njëtën sektor dhe naturisht që komunikimi njërëzor në njëherë kalon kufit edhe të politikës edhe jo të politikës. Dhe besoj që të dyja lëvizjet, apo partit politike në logot në cilat ne përfajsojmë, ka një background gjartë theltësisht juridik, ligjor. Dhe shpesher ajo qëfar ta fronë në marveshje, alianca, pakte, sepse do të quaj shumë nëse do të akonsideronim koalicion, nuk jemi në fushat elektorale, lektorale, marveshjet mund të jenë të përkoshme, mund të jenë me afate, mund të jenë për aksione dhe veprimet në dryshme, ajo që farë do të theksoja ishte që shpesher ne kemi një gjut për bashkët, qoftë komunikimi, qoftë mirë kuptimi. Dhe besoj që disa komponent që lidheshin në aspektet të cilat kemi diskutuar që lidheshin me patriotizmin një, antikorupcionin dy, dhe uh, interesat e shqiptarve dhe interesi komptar i par në këndvështrimin e interesave shqiptaro-amerikane në rajonë, në përgjithsi aqë sa mund të konsiderohen politike, aqë sa aqë dhe mund të konsiderohen jo politike. Uh -huh. uh, unë do të, kons të konsideroja ato politike, sepse bazat e shtetit ligjore, shtetit juridik, në thelbin e vetë janë politike. Edhe bazat e... Pra kjo është një lëvizje e qartë politike? Sigurisht që është politike, ne po mundohemi të kemi një qasje në dryshe. Deri dje ishim një levizje antikonformiste që do të thotë kemi qënë kritik dhe të pa negociushëm me posuaj me gjithë spektrin politik të majtë dhe djathë në Shqipëri, uh, duke mbajtur një theks të fort në mbjemërin tonë ku që zi, që pas 23 qërëshorit, ka që një leksion i mirë për të kuptuar që politika është maraton, nuk është sprint, nuk mund të realizoni në gjithë shka në një vit. Dhe mendojmë që tashmë duhet punojmë shumë për emrin. emri jonë është aliancë dhe ne duhet me do e mos të kemi një qasje ndryshe me gjithë spektrinë politikë shqiptarë, mm -hmm. qoftë majtë apo djatë, qoftë dhe të qëndrës, për probleme e në Shqipëri. Zotë Kresniqi, shikoni një revizje të pak nashurish, një revizje të shgënyurish, se si janë s'jollur dy partitë më dha, edhe me këto partitë vogla të cilat, nuk patë nëjë rezultat, do më thënës, në zjetët e 23 shërëshorit, Qëfar produkti janë? Se pari mendoj që është e pritshme në dy aspekte. E para e në aktorë të cilët janë nuk janë fushën e lojës, do thotë nuk janë jetën parlamentare për shkak të arsyëve të nëshme që lidhën me sistemin zëdorë. Se dyti, për shkak se përshmëria e publiku në Shqipëri është që të ketë levizja jo me brena koalicion në qeveritarë, po jash koalicion në qeveritarë. Do thotë të ata zëdhës të cilët jenë pa dhe aktualisht votusit kritik të qeveris, ose votusit opozitarit qeveris, ndodhe një fazë mungese identiteti politikë. Do thotë elektorati djatë është me coptuar, është me shpërndar, partia demokratike që është partia opozitarë nuk arritu do të endet krejo një leadership, shu që elektorati të tjyre është i letë për të kapur nga ofertat të në nëshme politikë, si që ishe oferta, po themi, e, njerit prej, po themi, aktore politikë, se Gjodi Njela, kunder figurës dytë kërësoret mazharansës. Pa jam... Ma e shini më shumë të prirur të kapin elektoratin e djathë? e para janë të prirur për të kapën e lektoratin e gjatë, dhe vetë parullat politike janë tila, dhe vetë identiteti politike është tila, dhe se dyti është përpjekje për të qërën fushën e lojes. Në këtë sistem politik, partit kanë dy mundësi për në bjetuar. ose të përfajsojnë parlament, ose të kryojnë mekanizma tjërë të cilët të konsumojnë, po themi, tema nisma që t'jen aktor t'jen... Po kemi të bëjnë në fakt me, me, me konsum, sa, sa do t'arim të mbjetojnë, duke patur parasysh mënyrën se si e, qofte dhe sistemi, se ka, ka favorizuar, favorizon dy partit e më dhatë, dhe këtë edhim shumë mirë, si dhe mos, është her, sistemi rizitor. Ashtë herë për t'a gjukuar, sepse mm -hmm. dhejta një kemi vetëm takime, kemi vetëm nisma, këtë janë normale, nuk janë pozitive, janë praktika, nuk prishë, nuk asit lëgjajt keqe. Por në thelp, kje nuk në shënë e sistemin politikë. Për shkak se politika e madhe nuk prodhon politik, partitë e vogla krijojnë lajm media, sepse për të testuar do duhet të ketë një rezultat praktik, do duhet të ketë një nismë politike, një aksion popullor, një lëvizje qytetare siç ka thënë zoti Ngjela, apo një draft, një aliancë më të madhe, një pas një po themi platformë se ku do shkojnë Shqipëria vitet e tashme dhe kjo është shprehur pasaj në vota nxjerrë të ashme lokale. Të gjithë këto elementë mungojnë deri tani, mungojnë sepse është shumë herë të përfolur dhe opinioni publik nuk është i përgatitur për një ofertë tillë në momentin aktual. Kështu më shumë se sa një ndikim i madh në politikën e ditës është një lëvizje kushtzuar e palëve për të hyrë në fushën e lojës dhe elektorati që pret oferta të reja sa që zgjenihet nga partitë mm, e vjetra. Ëh, në këtë mëndyr, mënyrë, në mënyrë më duket sikur është më shumë e, një qasje personale se sa se sa për thirr për thirrur elektoratin tek juve. Ë, besoj që kjo është një analizë sakt, por unë doja të shtoja dy komponentë cilët janë të rëndësishëm që të leshikusit dhe publikut na, jo vetëm të na mirë kuptojnë, po të arrim të bëjnë dalimet. Sigurisht që gjdo forcë politike e cila nuk ka mundur të futën në parlament, për shkak sepse është penalizuar nga një sistem elektoral që favorizon partit uh, tradicionale, si pëdëja dhe pësëja, uh, kërkon që të bëhet aktori fort në loj. Por alianca ku që zikë ka një specifik në ndryshë. Nga 23 kërëshori dhe rrimë sotë, Alianca Kuqezi është e vetëmja parti politike. Jashtë koalicionit majtë, jashtë partive të qëndrës, dhe jashtë madje dhe disa partive të djatha, që ka deklaruar qartazi që nuk hynë në bisedime dhe nuk do pranoj dheri sa të ndroj këpushtet, që nuk bëhet pjesë e qeverisjes Apo se keni, të Se keni patur oferta? Të mbaroj të duhet. Duhet të bëjmë dhe këpytin në këtë mënyrë. Në po, po, të keni n... patur oferta dhe nuk e keni konsideruar. Këtë pytje do duhet të dëgjosh dhe në fund analizën. Që do të thotë të gjitha këto parti që fillojnë përveç lësejis, të gjitha parti, 20 partit e tjera, që ishin në koalicionin e ashtuquaj Rilindja, se vetëm Rilindja nuk ishin, qovë dhe partit që dollëm vetëm dhe nuk ishin në koalicion, që ofë dhe disa parti të koalicionit të partiz demokratike, as njëres nuk i është bërë ofert, por nga 23 kërëshori e kanë qarë telefonin e Kryeministri të Rama, pa pushim, kanë zënë ravën dhe shishën e qumshit e dera qeveris, për t'i kërkuar poste, drejtori, ministri, zëmëtës ministra, etjere, etjere, si e sitë knaqin e lektoratin e tyre. Pra, Kriministri kanë qënë i qartë që pushtetin e ndanë vetëm me dy forca, më sakt me tre. E ndanë me Ilir Metën, pra Ljasein, e ndanë me Grekët, me Vangel Dulen, dhe pjesër ishë me Top Channel-in. Ky është koalicioni që i qeverisë sotë Shqiprin. Nga anë tjetër të 20 partit e tjera, nuk kanë marë asë roje vreshti, se roje kërën ministrije duhet të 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 kriterit tjera. Në këtë kontekst, kemi dhe parti të koalicionit të, të si partiz demokratike e, apo parti tjera me, të cilët kanë ngrën dreka darka për të kërkuar pushtet. Kjo është specifika hyni. e parë. Unë do të kuptoj, ju këtu kuj hyni? Nuk hyn fare, sepse ne jemi të pozicionuar në opozit dhe në oponens me këtë qeveri. Njëra mund këtë pretendime në këtë rrasë. E dyta, zotin Gjela ishe pjesë e koalicionit dhe nuk ka në një krisje morale me partinë saliste. Ka krisje përshkak se nuk e ta posit politik. Alianza ku gjëzi në fushatën elektorale në gocëve me partinë saliste dhe nuk rratë dakord për të bërë koalicion, sepse praktikisht e pranej oferte për koalicion. Sistemi elektorali ndëshkoj partit është sakë dhe nuk ka shansë për të ndëshuar kur dy aktorët kërësorë politike kanë në rejtë e rejtë e rejtë e rejtë e vogla do kënë kushte shumë më të vështira për të mbjetuar në politikë. Janë të gjithë të edhe elementesh, por që është e nevojshme që partit që duan të mbjetojnë, sepse është luft për mbjetes, nuk është luft për përfajsim. Dë duhet të kryojnë alansa tida dhe dë duhet të këtë negociatat vazhdushme edhe në kuadrë me gjërë. Unë për shumë për ashekoj që i numëri madhë partive politike dhe cilat mund kënë qenë kencen djete ka mund ken Majta do bashkohen pas dy viteve me Partin Demokratike. Jo se do don demokratike, po jenë kurëzura për shkuar o Majta so djatës. Po këtu kanë praktik... shansë të kryojnë si të tila për të formuar por një polë të tretë. apo vetëm të bashkën duhet të testojmë, duhet të testojmë një fakt që është hmm. më rëndësishëm. Të cilën ne nuk duhet anash kalojmë. Analiza e Zotit Krasniç është shumë e saktë. Por të shtuar disa argumenta ligjor dhe juridik, qof dhe politik. Duhet të theksojmë që parlamenti i këti viti, i kësaj legislatura, është kreti ndryshëm nga dy legislaturat e tjera. për një arsu e të thjeshtë. Sepse majoranca aktuale e majtë ka një majorancë të cilësuar me mbi 85 vota, që për djenin e të leshikuzve dhe për respektin e tyre do të thonim që vota e opozitës shqiptare, qoftë në parlament, qoftë jash parlamentit, është e barazvlefshme, që do të thotë është nul, është zero. Sot, zëri i kuqezinve jash parlamentit, apo zëri demokratve brënda parlamentit, zëri demokristianve brënda parlamentit, apo zëri i frymës rrej demokratike jash parlamentit, është i barazblevshëm, sëpse vota e tyre, jashtë apo po brënda salës është zero. Shqiptarët duhet kuptojnë që nëse diri dje, Sali Berisha dilte për para popullit dhe thonë të pompengone dirama tre ligjet apo reformat dhe nuk po marrë do statusin e integrimit, Kryeministri aktuali për koshëm e dirama nuk mundet i dalit i thotë shqiptarve pengone reformat. Ka të 85 vota dhe sot nuk e pengon as drecia, as shërbimi informativ, as gjukata e lartë, as kushtetuse, as kshili lartë i drecis, as deklarimi pasurive as kontroli lartë i shtetit dhe as një institucion, sepse sot... Jo, ti mund të kesh votat, po varës i përdojë votat, ti mund të përdojë ti mund të përdojë sepse sot kanë 85 votat të nevojshme për të bërë gjdo reform institucionale, kushtetuse, organike dhe strukturore në të gjitha institucionet. Sot e kësaj dite, unë un, un, mendoj ljusjonen. që kam një vi përveç përveç eksperiencës një vjeqari, jam më i riu në jo nga mosha, jam më i riu në por kam një eksperiencë në një fush tjetër, që është fusha institucioneve të pavarura dhe drejtsis. Sot e kësaj dite, nuk kam par një qeveri dhe një kreminister më të papërgatitur për reformat institucionale, asë në fushat e elektorale, asë 10 muaj, me 23 të bëhet një vit nga ndryshimi i pushtetit, këta janë pa program dhe pa strategji. Ende sot nuk i kam par asë një model që të thotë si do e reformoj drejtsin. Kush është modeli dhe programi. Këta i cimë pa platformë. Nuk kanë asgjë të shkruar sot që të thonë drejtsin. Gjukatën e lartë do e reformojmë në këtë model. Gjukatën kushtetuse do e mërojmë, strukturojmë, zgjedhim në këtë modeli po, tjetër. Kres... Shqime lartë drejtsis. Pra, shon, dhe një ta, herë që ta mbarë, me nada, një sako. Ta dhe zotin kresi që se të shikon këtë gjithë. Sot e kësaj dite, të gjithë sulmet i kanë adresuar ndaj 3-4 njerëzve, të cilët janë nga më profesionalet. Kanë sulmuar Gjezajerit Zaganjorin, kretarin e gjukatës lartë, me një projekt super banal, të ideuar dhe të zbatuar nga fix fare dhe top channel, për të asulmuar për 2.000 euro në mënyrë banale, dhe është një nga një njerëzit më profesionist, që është turp sot të akuzosh për këtë gjë, kanë sulmuar prokurorin e përgjithshëm, që është një nga një njerëzit më konsensual dhe më të sukseshëm në dhe tyrë, kanë sulbuar kreun e shërbimit informativë, në kohën kur Shqipëria është mbuluar me tritor dhe Ministria e Brendshme është totalisht në dështim, kanë sulmuar Këshillin e Lartë Drejtësisë dhe kanë pasur dorë që ta reformojnë atë, atëherë, si nuk kemi parë në asnjë emision, ata e kanë regjit veten. Nëse kanë një aftësi, kanë që të bëjnë regjizur në gjithë mediat që kontrollojnë dhe ta ndajmë dekon në, në të mënyrë sa më efektive. Dhe tregojnë publikut, ti tregojnë publikut Se ku qështë skema që ata kërkojnë të reformojnë sistemin. Ti kalojnë me vota, i kanë 85 vota, as kush nuk i pengon madje përëndimi, po i thotë bëni reformën. Sot e kësa dite janë papur gati. Pse, do thua shë ta tajap dhe përgjigjen. Krishnik, mund të... E thua me njërë më pas. Së pari, së, pari, së pari të kemi respekt për Trojëzën, sepse ne nuk jemi në fushatë e reterale dhe në di që kam baruar. Së dyti reformat e më dhangë të vëmë po duen... Së po flasim për partijë, idea... ne po flasim për institucionë. Idea... Dhe nuk po pretendojmë që ne kemi vizionin më të jo, qarë. Ne she... po diskutojmë bëj një temë që e të shkëndifë. Edhe unë në pjesën më të madhët e tyre shprejt një të opinion lidhë me mazharancën aktuale. Po ideja është që farë ndodhë me vene dhe me politiken. Dhe ky vend nuk vuan nga numra dhe nuk vuan nga mundësit për levizu majtas as djatës. Ky vend vuan nga karta morale. Dhe për shkak se politike se si mungën karta morale, oferta që në kushtet aktuale partit heqin ndorë nga parimet dhe vendosin të kryojnë zhdole e alansash, qofte dhe miqë përbashkët, qofte dhe partit tjera politike, për mua është një zhvillim shumë negativ për Shqipërinë. Sepse do të thotë që në këtë vend fiton politika pragmatist të fitimi shkurët, dhe kjo është a ishë nuk duan shqiptarët, dhe kjellë i mentalitetit do prodhoj të njëtin sistem si blu, si roz dhe si menjur tjetër. Në kjo shpëllimi themelorë. Do të thotë, në këte vendu të vini një ditë që partit politike të japin një model në ndryshe, Do të votohen nga brendat, kenë votimet, kënë konkurencë, kënë hapsirët, kenë transparencë, të, ken të, ken të, ken transparenc, të ketë dërheqë kur humbasin, të ketë analizë, të të regojnë ku dalojnë nga tjera dhe të ju regojnë qytetarë shqiptarë ku kanë gabuar, për të bëqenë toksorë, nëse partit nuk arin të abajnë të gjedhe, nëse në ngelemi gjithmonë duke thënë Berisha ga këtu dhe Rama ga këtu, e tjere në fakt të punë du të abajnë nga nuk e bëjnë po temi politikanët. Nuk është problem madhorë, Kjo lidhet me shumicën e partive politike. Ne kemi sot partit majta në koalicionin që vëritar, të cilat nuk dje, nuk klasin, nuk dëgjohen. Me gjithë si e ja kanë gjenë pjesë e fitorës elektorale. Kemi parti opozitarët të cilat janë në koalicion në opozitarë, kanë marë mandate nga partia dëma ligë, por janë në koalicion me qeverinë, që është mm -hmm. gja absurde. Absolutiv. Dhe për shkak se nuk kryuot këllë i standarti, kryuot pastaj një kakofonie ma dhe politike, ku qytetarë nuk kuftojnë asë zesë, ku është e mjë dhe që është ka burë në të vend. kërkon reform, dhe kërkon ndryshim të mentalitetit të politikës dhe të qeverisës. Kushe ofron të lojë oferte, kështë vida ma madhe për Shqiprin. Pa ma kushe levizë bërë në sistemi dhe kushe përdorë sistemi për qëllime politikët ditës, për mua nuk ka bërë asë dhe nuk i ka shëpërdojë politikët ditës. Përdojë, se duhet besoj unë edhe gjëshu të, të, të tarë të koferta juaj? Pse mos e shohë unë si si një mundësi që ju keni gjetur që të gjeni qdo dhe rriqë për të hyrë në politikë? Pse mos ta shohë kështu? Kretësisht pragmatiste dhe nuk ka asë një qëllim nga i që ju thoni. Për shumë për të reformuar sistemin e drejtësis, për shkatërimin, për të hequr korupcioni njëre për gjithmonë, Si mund ta apësojnë? Për qenë sinqertë. Uhum. Krishniku bërë një levizit politike shumë populore. Por, surmi që u bëmë mujnë në fundë fushatës elektorale, ka qeni pa shembul në gjitha fushatët dhe fundë elektorale. Dhe u bëj koordinuar, u bëj sepse u bëj për luft politike, për të marë elektoratën. Që është kush është mekanizmi që do arrin partit për të mbjetuar, duke përëndaluar situatat tila në tarmen, sepse të gjesh gabime të gjelet, e bëjmë të nëjë një që shkuajmë libra. Qesh që është kush është ofertat, kush është garancia që këtë votash, të dhe ofertash, dhe i ndryshë nga tja dhe dëmbroa nesër. Besoj që këtë qeveri, ashtu si që kanë 85 vota, 85 vota po në kuvend, kanë dhe një milion vota të cilat sovraniteti popullor u shpre nga elektorati dhe zgjodhën këta përfajsuës. Unë mendoj që këta një milion njërez sot po shkon drejt një zhgënjimi total. Largimi i berishës nga pushteti po pritej si eureka, si një zgjidhje dhe alternativë e cila do nëndryshon të jetë në shqiptarve nga mëgjesin në mbrëmje, dhe harruan shqiptarët që po zhjidh një, alternat një alternativë paralele. Sot, ka dodo një një gjarë rëndë. Lajmet dhe edicionet ku do janë pushtuar nga një vrasje makabër ku policia greke, shteti grek, në mënyrë të organizuar, ka vrarë dhe ka masakruar ku dretë kumën, të cilin si emigrant i kishin ndryshuar emri në Ilia, mbi emri në Kareli, nga muslimane kishin bërë... Do shta shumë të themi të mbërët, që shteti grek... Tambaroj, se s'më dëgjuat. Jo, dhe po. Nga muslimane kishin këthyre në ortodoks, diri sa edhe zemrin i ndryshuan. Unë kam parë dje ministren e... Në mos ga se këta janë dhe anonim, ministren integrimit. e integrimit e cila doli për të pritur në aeroport, uh, Sportin. kampionin e, e, e Europës në, në peshëngritje, i cili nderoj flamurin kultar duke sportel. e ngritur me qmimin e artë. Do t'ishtë mirë që ashtu si që ne krenohemi dhe vrapojmë në aeroportin nën Tereza për të pritur dhe për të marrë meritat se peshëngritësit, fotbolistët, atletët, marrin meritën dhe ngrim flamurin komptarë dhe në krenojnë në atje, dikush dhe Ministri i Branshëm Saimir Tahiri të dilten kakavi dhe të priste zemrën e shkullur të kudret kumes nga barbarët Helen, të cilët në mënyrë të organizuar me veshje polici, me autoritetin e shtetit dhe të policis e masakruan jo një njeri, po i shkullen zemrën një shqiptari, për të dhe një mësim një milion shqiptarve që jetojnë atje për të thënë, kini kujdes, ju nuk mund të barazoni me shtetin grek, kini kujdes, sepse ju po jetoni këtu dhe duju të trajtojmë si sklever, dhe ministri brëndësëm duhet ishte atje, për të parë se si kështë trajtojt zemra e gjdo shqiptari, zemra e kudret kumës, nuk është thjesht zemra e një të burgosurit, Dikush sot mund të thot që kudreti kishte vrarë dikën. Dikush mund thonte thonë të e që kudreti kështë e kryer një krim. Kudreti ishte një njeri i cili duhet përbalet me ligjen, dhe nuk duhet përbalet me inkuizicionin tisht... mesjetar. Po fletë, dhe lidur me të qështë e po fletë drejtësia në greke. Dhe primi parë politikë që duhet bëj, duet jo, jo, prit një sekundë se n, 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 n... më bët një pyti, a koma s'kam dalë të përgjigja. Në koalicion, për, më përqenë që t'jeni për drejt për drejtë në përgjigja. Dhe në... Rama është në koalicion me partin e mbrojtje së drejtave të njeriut, që ka kryetar Vangel Dulen dhe e ka nën kryetar parlamenti. Kjo parti që është në koalicion dhe mbrojnë drejtat e njeriut, e ka emrin mbrojtje e drejtave të njeriut. Kur nuk ka guxuar të mbrojtë drejtën e një shqiptari. Dhe ky koalicion i ka dhënë drejtimin e kuvendit të Shqipërisë. Kryeministri Rama sot duhet distancohet dhe të mbajë qendrim për alatët të cili i kanë qeverisje, një, dhe dyta për partnerën ndërkomtar, të cilët ose do vendosi baza reciprociteti, ose të autoritetin shtetror. Nuk mund dalë ti për pes shtanga në rinës për të marë flamurin dhe për të atë kundur jo, se dalesh, qërimaj ishte i aft me aftësit e veta personale dhe jo për tasaj ministres për të ngritur atje flamurin komtar. Dil dhe mbrot të drejtat e një Deso milion shqiptar. Shënë i dalin malë me disë pëdësë o pësës në kësitë në rapa më njëra pal, njëra pal firin, Absolutisht e shëtë bërë Njëra pali dha kufirin, tjera pali për kundra zi, ajo të qëfar nuk shkon është që ne shpresuam në një model të ri, shpresuam që në 23 qërëshor, shqiptarizmi dhe kuptoj... rilindja Zëti do të rilind të ndinjat shqiptare, por ne ju. ne kishim të njëtin model. Dekord, deri në këtë moment, qëfar kam dëgjuar, akuza në të majtë dhe në të djasë, unë duat kuptoj modelin tuaj, qëfar modeli ju ofroni, cilat Tos. janë partit që do t'ju afrohen njëve, Qëfar po kërkoni të bëni një poll të tret që nesur nuk e shoftë në bashkën gjitur me ndojnë një parti të madhe o partinë socialiste, o partinë demokratika, qëfar po bëni? Sepse shqiptarët duhet mësojnë që të votojnë alternativat. Sepse shqiptarët duhet mësojnë të votojnë dryshimin. Sepse shqiptarët duhet edukojnë që të votojnë të renë. Nëse si. shqiptarët vazhdojnë të votojnë partin komuniste e cila është temeluar qënë 121-shën dhe kanë dryshua emrin në partin socialiste. Dhe jemi i vetëmi kombë në Europë i cili votojnë partin e 121-shët, në qovëse jemi i vetëmi kombë që mbajnë të njëtët politikanë me 10 mandate, në qovëse jemi i vetëmi popullë i cili pranojmë Gramoz i cili ka qënë minister i bronshëm dhe vriste njerës në 88-ën, të të, në 88-ën, në 89-ën, në, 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 në qovëse pranojmë në amikdoklenë i cili sotësh deputet dhe ka qenë kandidat me Ramizalin për president në kohën kur Ramizalia ishte diktatori fundit i shqiptarve, si mund të presim në ndryshimin, po si mund tjetër i lindas, aji të cilën shqiptarët u quen për të bërë revolucion dhe për të ndryshu sistemet, për pare 24 vitesh, kresnik, ne përsëri i risjelim ata në të, të një të nqasje. a mendon ndonë që qytetarët janë gabim, nuk janë politikanë? Absolutisht janë qytetarët. Qytetarët janë fajtor po, për se votuar? Qytetarët janë fajtor të cilët rikëthejnë të të njëtat figura... Qytetarët kanë zedhë të keqen më të vogël me 23 qëshorë. Të, të, të njëtat monstra... Jo, jo, është cilë... dhe një malë. Jo, e Ideja keqen... Ikea është të lutëm, qytetarëve shqiptarë nuk jeshtë të fruar një alternative mirë për zedhë më të mirën më të mirë, por jenë të të ruar gjithë në transicion të votojnë të keqen më të vogël. Kanë votuar në 2005 të njëtin individ, i cili premë të janë të një Kanë përvuar me idenë për të kërjua një mundësit tjeter. Gjdo popull meriton qeverin që ka. Absolutisht ja. Këtë popull meriton këtë qeverin. Jo, jo, jo. Jo, jo. jo absolutisht. Sepse këtë popull ka shqytur jo, jo. votën me 20 jo, jo. euro, e kanë me 30 euro, e kanë me 50 euro. Jo, jo. Kam prova në disa fshatra janë shqitur me dy karta jo, jo. telefonë. Ska lidi fare. Ky populli cili shqet për pa, pa 4 vjetë vjet të ardhme në ti. Jo, jo. Për karta telefonike për jo, jo, të rindushur dhe për nuk të folur me këmshien. Për të folur dy dit nuk mund të prest pretendosh Qytetarët, që jo, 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 si jo, jo. E shimtarë, janë të jetë një si kombet Qytetarë shqiptarë jënë të vetëmit në Europë që nuk votojnë politikanë në, në mënyrë dhe reprezetë. Për kë votojnë? Nuk votojnë, sistemi elektoral nuk i votojnë. Për kë votojnë, Nuk votojnë asë që s'kanë drejt për të votuar. Presidenti nuk mm -hmm. e zxedhin, kryeministri nuk e zxedhin, mm -hmm. kryetarët e partive nuk e zxedhin, deputetët nuk e zxedhin sepse është lista e mbyllur. Gjitha mm -hmm. bëhen në Tiranë. Kështu mm -hmm. që mënyra automatike që do të s'kam pse votojnë fare madje në zgjedhje. Demokracia në Shqipëri është kuptuar. Ne diskutuar të njëjtën. Po jo, jo, sepse ti më thehet se qytetarët kanë gabuar, qytetarët nuk qytetarë kanë pas një oferta një, politike. Dgjoj. Cili është ai politikan i cili u treguai sinqert për para qytetarëve dhe mbajti një draft konkret, një projekt konkret? Po pikërisht atëherë. Qytetarët shqiptarë në një milion vota votuan rotacionin politik. Po, po nuk votuan pro pësës. Këtë jam duke diskutuar me rotacionin politik. Dakor? Po. po? Ta një pytja shumë e thjeshtë. Sot unë të numëroj 16 emra në qeverin aktualet kërë ministrit për koshë rama, që janë ministra dhe zëvënds ministra të ishtë qeverisë Berisha. Po? 16 emra ministrash dhe zëvënds ministrash të partive alate të Sali Berishës sot i kete të Edi Rama. Pytja shumë e thjeshtë. Ky popull, ka që një rantës që një milion njërës votuan që gjusma e qeverisë Berisha të ishte pram qeverisje? Më je përgjigjen. Jo, para, nuk janë populli një rantë, por është Jumë politika... Jo, kam pytja më je përgjigjen. Po, përgjigjen. Po, përgjigjen. Po si votuan me gjusma dura, në qeverisë e kanë me pram dura, qeveri? Të lutëm. Nuk është pa i, i qitetarë. kej 16 e. emra ministra, zvezëvënës kesh... ministra në qeverin e Edi Rama që i si ka pas Sali Berisha. Shusat, pa. Por Problemi është qytetarë nuk kanë mundësi për të zxedhur. Sistemi elektoral është bërë në mënyrë tjilë që ata detyrohen për të shkuar për të votuar në këtë mënyrë. Qytetarë prëvuan për të votuar edhe parti tjera politiko ose kandidat pavarë, të që le të mori një numër të madhë votash në konceptin e një proporcionali komtarë, po për shkak sistemi të asë një për e tjurë mori mandat parlamentar. Kush është partia që pësoj kush është partia që pësoj progresin më të lartë, rritjen më të lartë në zjedhë. Po, lëvizja socialiste jo, jo, jo. jo, jo, jo. për integrim, që farë do një të sotë me këta? Po, jo nuk do thot asë gjerë, lëvizja socialiste. Jo, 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 e cila pësoj sepse partia socialista aq deputet sa kishte, në po, kotë fatos nanos, po, aqë i ka dhe në ti po, dhejtëra. Kush është partia? Po të thëmë, është aje po, parti që ka qenë koalicion me ju. Atërë pyti është. Të, është ta mbaj fjalin. Me ne. Jo të lutëm. Ka qenë koalicion me ju dhe ka qenë përkrasë ju i dhe bashka ishkini për edhe formë në drejtësi që në vidin 2005. Êshtë jita parti politike. Të lutëm. Êshtë leseja një parti që në vidin 2005 ju në shua atë sistemin gjithësor Unë ju për i thamë për respekt për ju, për respekt për ju, edhe për ju personalisht. Dekor, vazhëm. Kërë që politika në Shqipëri, kjo është problemi madhore, sepse a që mbrau më shumë është deklarata juaj e parë, po a thamë njërë edhe personale. Nuk në këtë vend, vërtit, ka, ka më njësë besimi, se këtë vend gjerët në shojnë, mm -hmm. por mënyrë absolutë dhëtë ketë njërës në këtë vend që mbanë viparime dhe vlera dhe dëvi dite atyre njërzve. Mm -hmm. Nëse gjithë palet vendosin për të shqitur për pozicion të rallës, për karjerën e rallës, këtë vend ka marfonë dhe nëse ju thua sot qytetarëve shqiptarë që ju jeni pa edukuar, ju prisni për të kulturuar, se ne politikanë jemi të mirë në qendër, po ju keni gabuar, në fakt duhet të parë polemi nga koka, nga mënyra se si politikanë janë sjellur, sepse nëse ne nxjerrim në tavolinë të gjitha sekretet e politikës, shumica e vendimeve politike janë marrë në Tiranë, në studio televizive dhe në selinë e partive politike. 92 deputet janë vendosur deputet ditën që shpall listat. Është votuar vetëm për një, një numër vogël dhe koalicionet kërësori janë bërë në Tiran, pazarët janë bërë në Tiran, presidenti është zëdhën në kulisët e politikës, dhe qytetarë nuk kanë absolutisht asë pushtet. Edhe sot që flasin për reformën territoriale, nuk e pyt njëri qytetarët. Ju kanë nërgu një formular të cilët e plasojnë zërtarët dhe dhe të quëtë sikur e në pytur qytetarët. Në këto dhe rëthane është qëfar ofronë politika, sepse është letë fare që ju, po themi politikanë, shajnë gjithë një gjithë, ju sot, unë një kam qenë në politikë, dhe kush do tjetër, duhet të shoj kjo mekanizm, dhe që të në shoj duhet japë se cili një kontribut, dhe kontribut i është duke afruar të shka konkrete, jo se ti në shqiptarët, ti largojmë një ashtetit marim sa tjerë, po të largojmë ta njëzë që kanë nërtuar se se më korruptim në Europë. Në këtë mënyrë se si me ju për shqiptarët, do tjetë shumë e vështirë, jo, apo jo? Unë shumë si, jo, një, që... më, më me Niro, shumë mirë për shqiptarët. Dekord, në k popullësia dhe kombi Amerikanë në periullë dhe fushatash elektorale u manipulua tërësisht nga improvizimi i një lufte imaginare. Uh, gjoja imaginare me Shqiprin dhe ku detyrua që dvotonin për presidentin aktual dhe ku i zhvilloj komplet uh, gjoja strategia e luftës kunder terrorizmit, kunder fundamentalizmit. Atëherë, populli shqiptar me këto mjetë të kufizuara që ka është theltësisht i manipulushëm. Faktet janë fakte, analizat janë analiza. Ajo të shfarë unë bazoj gjithë diskutimin tim janë faktet. Partia që u rritë është Levizia Socialiste për Integrim, pes fyshën e saj, nga 4 deputet, u botët të, të, të mëdhjet. Përshkak për sistemit. Edhe përshkak të sistemit. Jo, jo përshkak sistemit. Jo vetëm përshkak sistemit. Nëmëri jo, vota nuk e 4 fyshë, nëmëri vota e këtë fish. fyshë. E dyta u rritë partia e drejtave të njeriut Vangel Dulec. Tani, në qëse këta një milion shqiptar kanë mendu që ndryshimi dhe revolucioni mëf, për ndryshimin e Shqipëri se cila do rilind, vangjel, do të vi nga lësëia dhe Vangel Dule, atëhere unë kam të drejtën timet moralet, thëmë, popull ju një milion keni gabuar. Jo kam përshëve që jo Vangel Dule, keni gabuar po, sepse... Po, po, po ne duhet të themi këtë gjë, arsyët se gabuan, kjo është një gjë krejt tjetër. Ajde të diskutojmë dhe jam dhe akord këtu dhe ndajmë të njëtin konkluzion që votuan të keqen më të vogël. Ata një milion vota nuk mërën për këtë arsujë. Por, dof. por, duhet të apemi për hirtë vërtetës. Do të shpa ju se kam uh, përfunduar të koha të televizive, oh. edhe me më pasë është edhe akrasta show me të e timi aftë interesant. Kështu që më duhet detyrimisht të mbyllë, sepse kohën televizive kemi shumë shum të shenjë, do të kemi rastet të tjera të flasim, sepse ju ndërkohë do e konturoni levizjen tuaj. Dhe është pozitive, dhe është pozitive. Gjdo levizje... Gjdo, absolutisht. Gjdo levizje që që... Jash, jash, jash zhura shtetit, për mua është pozitive. Absolutisht, absolutisht. Ju falenderoj shumë, ju falenderoj dhe ju të ndërruat e le shikues, do të rishemi javën që vjenë, të martë në orë 21, natë në mirë. Natë në